Muaji i leximit e një libri të ri është një periudhë e veçantë që shënohet në muajin shtator të çdo viti. Kjo iniciativë ka për qëllim të nxisë njerëzit për leximin e një libri të ri. Gjatë këtij muaji, të interesuarit për libra inkurajohen të eksplorojnë autorë dhe zhanre të ndryshme. Zgjim Sherifi nga Biblioteka Dugagjini flet për libra si dhe interesimin për t'i lexuar ato. E veçanta e këtij muaji është që librat kërkuan më së shumti, ka kohë më shumë për lexim, për shkak se koha është i ftoftë, fillon mësimi. Librat që kërkuan më së shumti këtë periudhë të vjeshtës janë librat Mr. Krim, klasik, libra për vendim apo self-help si shumë. Leximi nuk është në diçka sezonale, është leximi është diçka që kemi nevojë të përditshme për ta lexuar, për shkak se leximi bën pjesë në atë aspektin psikologjik që na bën më mirë fjalorin na pasuron, na bën punojë e pasuron imagjinatën e shumë gjëra tjera pozitive. Kërkesat për libra janë të ndryshme varësisht prej shijeve të lexuesve. Prej zhanrëve të cilat kërkuam më së shumti është zhanri i vetëndimës, zhanri që është si quhet self-help ndryshe, zhanri i fantashkencës dhe zhanri i klasikëve. Sa i përket grup moshave, cilë prej tyre kanë më shumë interesim që të blejnë libra? Interesimi është nga të gjitha grup moshat, por me sa kom pa janë grup moshat e reja, dhe mon prej 2-5 vjet e tutje. Tu janë disa zhanre që i cej kalë më herët, që po që vlinë të përmendën, është libri i Dostojevski Krim Bëndishkim, që përket një zhanre të klasik. Më në është preferuar që të lezuat pas vjeshtës, kur është më ftoft jashtë dhe më ngrot mrenda. Për shkak se tema është e tillë që kërkon më shumë për kushtim. Po për shtatët, pastaj është libri i Paulo Coelhos, Alkimistin, një bestseller botëror, një libër që gjithmonë ka kërkesa të vazhdueshme nga klientët. Gjithashtu është edhe libri Before the Coffee Gets Cold, i autorit japonez Toshikazu Kawaguchi, është një bestseller global i ndërkombëtar, i cili edhe tek ne ka audiencën e tij. Pastaj ndër leximet apo ndër kërkesat e klientëve janë edhe zhanri i Mr. Krimit, që quhet. Ndër librat më të njohur të këtij zhanri është The Silent Patient të Alex Michaelides. Edhe nga seria, nga zhanri i romancës, është seria Twisted Dashuri, cilë është libri i parë i serisë Twisted, nga Anna Huang. Ne kemi kërkesa të përditshme për libra të tillë. Disa nga ato janë shumë të mirë, por disa edhe mendoj që janë vetëm copy-paste e librave të tjerë. Janë libra që kërkuan nga grup mosha të ndryshme, nuk ka ndonjë dallim nga i ri apo i më i vjetër, por janë të mirë. Pasi kërkuan janë të mirë. Agona Meti, drejtor në organizatën jo qeveritare ETEA, thotë se gjendja në Kosovë sa i përket lexueshmëris, përfshirë grup mosha të reja, nuk është në gjendje të kënaqshme. Ky rezultat vjen pas raporteve hulumtuese që janë bërë ndër vite gjatë periudhës kohore 2018-2023. Janë 4 raporte hulumtuese që kanë trajtu këtë temë. Grup moshat të reja, sidomos nëse flasim për nëzënsit, ta zonë për nëzënsit e nivellit fillor të mesëm të ullët dhe të mesëm të lartë. Pjesa dërmuese e tyre, mundë me thonë prej 22% dhe në 73%, nuk arrin me i përmend tretitujt e librave që i kanë lexu gjatë gjithë jetës e tyre. Kjo përcindje shkon të rrit sa më shumë që janë nxënësit e rritur. Pra nëse flasëm për nivelin fillor, pra për nxënësit e klasëve 1-5, janë dykun rrëth 22-25% që nuk arrin me përmend tretitujt e librave që i kanë lexu, dhe shifra rritë dhe në 73% të nivelli i nxënësve të klasës mesme të lartë. Si pas drejtorit Ameti, shkaqet për mos interesim të leximit të librave janë të ndryshme. Janë disa faktorë. Faktori parë është familja. Realisht edhe dihet që fëmijët janë të prirur të kopjojnë, të jenë shëmbëlltyra e prindit. Edhe të rriturit nuk është se lexojnë, do të thonë kemi një mungesë të kulturës gjeneralisht në shoqërinë kosovare të kulturës leximit. Për shembull, njëra prej pyetjeve në këtë hulumtim ka pas të bëjë edhe me atë se kur është hera e fundit që i kanë parë prindrit duke lexu libër. Edhe fëmijët mbi rreth 45% nuk e mbajnë mend se kur i kanë parë prindrit duke lexu libër. Kështu që familja përbën një prej faktorëve parësor.
Pastaj është shkolla, në kuptimin e asaj se si reprezentohet libri te fëmijët, sa trajtohet libri në kuptimin edhe të rekreacione, dhe me thonë jo vetëm si tekst shkollor, obligim shkollor, për me përfundu detyrat e për me marrë një notë në fund të vitit. Pra kemi një munges të kultivimit kulturës tek nxënësit, përsa i përket asaj se çka ofron shkolla, respektivisht çka ofron mësim dhënësi tek nxënësit për me kultivu këtë kulturë të leximit. Si pas hulumtimit, disa prej shkollave në vendin ton nuk kanë biblioteka, të cilat janë të domëzdoshme për institucionin. Rreth mbi 20% e shkollave nuk kanë fare bibliotekë shkollore, ato që kanë bibliotekë shkollore, rreth 80% nuk i kanë të furnizuara bibliotekat me tituj të librave që janë botime të fundit, me ilustrime, botime që janë atraktive ose tërheqëse për fëmijë. Pra jemi të folë që ende pjesa dërmuese e bibliotekave shkollore kanë libra, realisht kanë libra të Enver Hoxhës, të kohës të Enver Hoxhës e kështu më radhë, që nështë ta nuk janë shumë tërheqëse për fëmijët për me kalu kohën aty, shto këtu edhe infrastrukturën që lërë shumë për të dëshiru. Jashta bibliotekave shkollore janë bibliotekat e komunave, bibliotekat e qyteteve që përja shto këtu komunën e Prishtinës, Gjilanit, Gjakovës, pjesa tjetër e komunave nuk kanë bibliotekat të këndshme për me kalu kohën e rinia aty. Në një raport tjetër hulumtues në vitin 2023 që e kemi publiku, që ka pas target generalisht shoqërinë kosovare, pra nuk po flasim veç për fëmijët, ka qenë e njëjta pyetje nëse respondentët i kanë kujtu tre titujt librave që i kanë lexu. Mbi 50% po ashtu në nivel Kosovës nuk është se i kujtojnë tre titujt librave që i kanë lexu gjatë kohës. Nuk mundem me thonë që gjithçka është terë dhe zë, ashtu është një pjesë, sepse në funditës jemi të folë për një fenomen global, nuk është se fenomeni ose gjendja është e tillë vetëm në Kosovë. Po gjithsesi, si pas dhënave, del që në Kosovë është gjendja pak më alarmuese. Për shembull, këtu e marrë si faktor testin, rezultatet e testit PISA, ose asaj se sa kuptojnë fëmijët atë që e lexojnë. Pra ka të bëjmë me mendimin kritik, kreativ, analitik e kështu me radhë. Një situatë të tillë, si pas dhënave të UNICEF-it, fëmijët e moshës 10 vjeçare, 2/3 e fëmijëve të moshës 10 vjeçare në nivel global kanë probleme në kuptimin, në lexim kuptim, do të thonë. Po kjo situatë është më alarmante në Kosovë, sepse jemi të folë për 3/4, për rreth 75% të nxënësve që nuk arrin me kalu nivelin bazik të testit PISA për sa i përket lezushmërisë ose aftësisë ose shkallësisë leximit. Përveç kësaj, ETEA merret edhe me programe të ndryshme kushtuar fëmijëve. Fëmijët shkëmbejnë përvojat e tyre për librat dhe leximin. Libri për mua është shumë i rëndësishëm, pasi që unë nga një moshë shumë e vogël fillova që të lexoja. Edhe më pëlqen shumë. Është një nga pasionet e mia më të mëdha. Çka lexon më tepër? Unë më shumë lexoj enciklopedi, sepse më pëlqen të lexoj për shkencën. E kove të fundit, çfarë ke lexuar? Kove të fundit, unë kam lexuar e romane të ndryshme në kursin për fërsi, por edhe disa libra që kam lexuar edhe vetë. Po. Cilin prej romaneve mundesh me vequ? Romanin që mundem ta veqoj është Bigneti, një libër shumë qesharak, që e kemi lexuar për programin për fërsi, dhe është shumë aventurier. Unë jam ordër këtë në P4C për të mësuar gjera për filozofinë dhe jam i bindër që këmë mësuar një gjera dy më shumë. Libri që më ka pëlqyer më shumë të gjatë këti kursi është Ditari i një nërdi. Këtë djallë është që më kështu, sepse ati pëlqin gjerat për teknologjin dhe për shkencën dhe gjerat të tjera. Pra ndaj, njërëset e bulizuas të shkull e që një njërët, por ai nuk e qanë kukën fare. Sa të pëlqen libri? Mua më pëlqen shumë libri, pasi edhe është pasionim më i madh, dhe gjyshim është shkrimtar. Muaj leximit e një libri të ri është një ftesë për të rifreskuar dashurinë për leximin dhe për të përvetësuar njohuri të reja.